2-2. Ka një arsye pse këtu është Klodi. Ja. Ja. Doli. Po e prisja. Po e prisja. Po e prisja. Nuk ka se si mos dali. Është koncerti në vitin 1936 që vazhdon. Nuk ka se si mos dali. Është po i njëti koncert që vazhdon, janë po ata. Janë po ata. Partia Demokratike sot. Natyrisht ka më shumë makina në dispozicion, ka më shumë burin në dispozicion, por është ajo makina e ati agaj të rën nga vakti që me çdo kusht donte të prishte koncertin dhe që i dukej pianoja si Gogol Ramajit, thotej. Dhe bukura e këtyre që thonë Ramajik është, thonë Ramajik dhe ikin me prapë. Po, realisht, këta janë hudrat tona. Këta janë hudrat tona.